Po a din sa trash ishe kum pas. O ta ho, o ta ho, zemrën ta ho. O loçkën ta ho. Normal që do të më hongër. O s'mujsha me kuptua babi ku kthesha pi pune, hëngsha buk, ven mu forcu unë pisha në gjumë. O, a muj me të puth njerë, a muj me të dush njerë, fort me dush. Ku them veç mos O, të nërë gjithë. Hiqe maicën. O, dhe maicën. Hiqe Fidan maicën. Hajt, edhe maicën. Hiqe maicën. O, Fidan, ta ho, ta. Gën në dimer me qëndru me maicën. Rnofta e bi baba! Djem kërkoj falje. Uf. Mos më sitni, djem se s'kom, s'kom, qa bëja babik, po shpirtë ky. Po një besoj Albin Kurti do babik. O, mu prish rripi. Qa lidhje, për popull, njeri a pishe ky menon për popull, u sa shlirë për njina, ti që jetë nejtë në shpi, deshu, deshi pantolt, deshi maicën, Holl! Deshi dimijat! Deshi ato, babiko! Hiqe shamin! Mi gjok! Qenë që ku ka t'je shtret që jetu po! Deshu babik që picullak! A pishe babiko ku është, ku është, ku është esenca, pse jena smut? I nxeti na myti babiko! Tani rryma shtrejt! Pse s'po nartu ne? A pishe shuk fjella? Demi me kryeministrin. O, Fidan. O, kryeministër. Ku jo, Fidan. Qa keni babik, në Big Brother për dalin të së pikëcëllak, aty të nditin pikësuni ato dada aty la babik, me bab, me bab gjysh, po. me kret, pa leni fore babiko. Big Brother babik të së pikëcëllak të la të tëna pikësuni. Qa pjë babik, au desh, së ne i besoj Albin Kurtit. Edhe qështu s'ka binonin e emision, me qështu babiko. O, kryeministër. Po a din sa trash ishe kum pas. O ta ho, o ta ho, zemrën ta ho. O loçkën ta ho. Normal që do të më hongër. Po s'mujsha me kuptua babi ku kthesha pi pune, hëngsha buk, ven mu forcu unë pisha në gjumë. Po merr gjumi para emisionit, se t'isha krejt problemi te i nxeti. O, a muj me të puth njerë, a muj me të dush njerë, fort me dush. Ku them veç mos O, të nërë gjithë. Po ku je kon ma herët o babik si s'kallzishe si krejt pi nxetit e kena. A di sa është lirë po njina. Zetit o Fidan. A muj me pe hek edhe maicën, a hek o kryeministër. Hiqe, hiqe maicën. O, edhe maicën. Hiqe Fidan maicën. Hajt, edhe maicën. Hiqe maicën O, Fidan. ta, o, ta. Gën në dimer me qëndru me maicën. Dush, a ki maicë me kraosha? Ha, të ho zemre, veç ti kisha pas tushin që të me edhe me dollë që edhe me këto më lasin Big Brother. Kur se kish pas? Jam një mep, se s'po më marroni që të një derë me dal. O, kryeministër, O, Fidan i dosh. qysh me ditë që është temperatura mirë në shpi? Që për shembull s'tash me vrej. Djem, nale krejt nxemin. Nale nxemin, babi, urgjentisht me nalë nxemin. Dëgjo Fidan. Ha. Mi nal nxemjet. Po. Kapokin e frizit apo frizhiderit si që qasën në mënyrë popullore mi lon hapun. Okej. Që me dali ftohti prej ti Okej. e me u ftof shtëpia Fidan. Bravo, okej. Ku me ditë se po harxojna shumë rrymë? Ku je kon ma herës në ke kallzu? Thash, viste na shqiptar pa Big Baba kisi ta zhvuk me ronxhu. Nuk kuptoj shpi. O, a ke po çdo shqiptar i hapet goja me njerëz si të folsh me ta. Me njerë. Po, po. Pinxit. Kjo shkon pik dimit e shë shqiptarin ma isë me kraush ato najt në shpi. Kryeministër, Kjo veç është veç rregull. veç veç edhe dy pyetje kam. Po. Për shembull, cilët është Dish. e parë, kallzom se unë pi vri sheja që tash unë tek sot përjetoj, o kryeministër. Tek po cili kryeministër na ka kallzu që po nxehem shpejt? Cili kryeministër na ka kallzu që pi bojna dhomat e nxehta? Kallzoj shokut, qysh me ditë unë që është temperatura e dhomës tamam. Ë, kur të formohen ngrica në përqoshët e mureve. Po, Do thonë kur të nën një shtresë e akullit në muri. po. Që atëherë është tamam të bërë. Tamam, okej, okej. Edhe kur t'i shish për shembull fëmijët duke qëndruar kështu në Po. divan po duke u dridhur. Po, Po kupton? po, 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 Për shembull, kur të thirr fëmia babi, po, po, momentin që ta bën brrr, babi, o din duke belbuar, që atëherë është temperatura tamam. Po. Veç ftohtit. Edhe një apel e kam Fidan. Shumë deona po ket. Po le të shkruajnë, bre, le të shkruajnë. O popull, o posh, Zotin mos i lëshoni nxemjet. O ju atje në QKUK, o posh, Zotin mos i lëshoni nxemjet. O leni pacientat le ta përjetojnë të ftoftin. Po, bro. Leni pacientat të qëndrojnë në të ftoft e t'ju shnoshet varra ma shpejt. Kryeministër. O doktor, mos O kryeministër, mos hi ma fell se pa sharop të dhe brekti heka, po veç s'kom ku e lo mikrofonin. Mo dost jam, mo vllaja mo se ti e di që du fort. Po na pa ty s'kishum pas gjallë. Faleminderit që ekziston. Faleminderit që na këshillon. Faleminderit që na mëson. Faleminderit që bën gjithçka për neve se krejt po thonë i ka harruar Albin Kurti premtimet. Albin Kurti s'i ka harru premtimet, Albin Kurti po merr vepra me na bind, me na kallzu, me na vërtetu, me përjetu, se përndryshe kena paragjyku. Rroftë Albin Baba! Faleminderit shumë Fidan. Përshëndet Po, dosti. edhe një gjë mbojeni në mend. Po, Një popull që pështjellet me vonicë nuk ka gjo prej tij. a, tani po më dhem përmjeti. Djali i ri 30 vjet po më dhem përmjeti. Po normal që po dhem përmjeti. 48 gradë e ke bon nxemin aty dil për jashtë ka përmjeti. Jo primoja, po normal që ka Po, primoja. I vetmi Kryeministër, popull jemi që i veshim çorap të leshta. Po leja Allah. kryeministër, du fort shimin imi. Faleminderit shumë Fidan se jam duke biseduar me këta të keskës e mos pe ngritim. Kom, pse s'pe marrim iniciativë nestra për shembull me dal krejt në, në ku kesh thonë atë vendosjes. Mu mbledh krejt grupi parlamentar. Une, ti, Dejona, uh, Besnik Bislimi, Bili Bisniku në Besit, Supit Sollak, pa pik. Mi kallzu këti populli si s'po bojna na propagandë, po e kena zgjedh zgjidhjen. Normal. Do më thonë, pse po Normal, smu, Fidan. pse po jena plak, pse një grip me na ro për zonë krejt shtëpia, se na ka ro imuniteti jo babi. Na ka ro Imuniteti prej të imuniteti nxehtit. Prej të nxehtit o Fidan. Ti a ke po veç të shqiptarin, nxet atje, shën nxemet, dhe shpëretin, ja to u mërdhim, u mërdhim një struja shtrejt. Po normal që vjen struja shtrejt. Kryeministër, E vërtet. faleminderit shumë që ekziston. Nuk S'pe po të zgati ma marr shumë se kohë, kam profesorin atje. nuk- Faleminderit Nuk po shumë. të marr kohë se i ke çështjet e tua, vetëm po të tregoj diçka. Po, fole. Së shpejti do ta bëjmë publike. Hajde, çka? Termokosi do të shpallet ndërmarrje e mbyllur. O, bravo kryeministër! O po thom, Do armiku ta kryesor mbyllim i këtij populli termokosin. është Një nxehti. Prishtinë pa termokos është një Prishtinë e lumtur. Po, që? Që? Kryeministër, të përshëndeti shumë se e kam profen Alena, s'di çfarë po më thot. Faleminderit shumë, mallkuar qofshin ato banesa të cilat kanë nxehje. Mallkuar qofshin. Mallkue. Mallkue. Qështu. Hajde të përshëndes.